Skënderbeu dhe Flamurtari kanë ndarë nga një pikë në ndeshjen e radhës në kategorinë e parë. Të dyja skuadrat luftuan për 90 minuta duke treguar dëshirë dhe vendosmëri për të rikthyer në elitën e futbollit shqiptar. Korçarët gjetën të parët golin me Temi Top në minutën e 54, ndërsa 2 minuta më pas Vlonjatët barazuan me të përhershmin Erik Flores. Trajneri i Skënderbeut Migen Memeli pohon se skuadra e tij u paraqit mirë, por u ndëshkua nga kundërsulmi. Ne kemi lojtarë të rinj në moshë dhe një ndërthurje me lojtarët me eksperiencë, por kjo nuk na pengove që të përballemi dhe të ballafaqohemi dinjësisht me skuadrën e Flamurtarit deri tek momenti që shënuam golin. Kemi qenë në ekuilibra gjatë gjithë kohës, me përjashtim të topit të humbur në mesin e fushës që nuk më pëlqeu sepse kishim punuar për atë gjatë gjithë javës edhe një kontrapjet pastaj dhe u goditëm aty ku kishim punuar. Në anën tjetër, braziliani Troisi i kënaqet pikës së marrë në Korç. Në këtë kampionat është shumë e rëndësishme të marrësh pikë jashtë, sidomos përballë një ekipi të vështirë si Skënderbeu. Në pjesën e parë patëm disa dobësi e nuk ishim kompakt, ndryshe ishte pjesa e dytë ku nisëm të qarkullonim topin e të luanim më shpejt. Ne kemi një objektiv, duhet të dalim në Super League. Çdo pikë është e rëndësishme.